Desha me ta bo thot një pyetje me knu për prindër që kanë vdek Hatme apo Yasin, a është mirë se po më thonë është gjuna. Për prindërit mund të këndosh Hatme apo çdo sure nga Kurani, nuk është kusht sure Yasin. Nuk është kusht sure Yasin. Edhe Kul Huwallahun, edhe Fatihan, çdo sure nga Kurani apo Hatme nuk ka si problem. Për prindrit dietarët thonë ka përjashtim. Pra lejohet. Ka si lloj problemi për prindrit. Fëmia për prindrit, apo prindri për fëmijët, apo për gjyshrit, për gjyshet. Kjo është ndryshe nga çështja i shkon Kuranit të vdekurve. Se çështja i shkon Kuranit të vdekurve ka dy mendime. Një mendim që lejon, pra që thot po i shkon, ka argumentat e veta si mendim. Një mendim tjetër që thot nuk ka argument dhe nuk i shkon, dhe ky është mendimi më i saktë. Nërsa mendimi i tretë thot nuk i shkon sevapi përveç se për prindrit ose për gjyshrit. Ose e kundërta gjyshrit për nipërit ose prindrit për fëmijët. Duke u mbështet në hadithin, ti dhe çfarë bën ti i takon prindit tënd. Nga ky hadith kanë marrë përjashtimin.